Siguria në plazhe ka qenë thuajse çdo vit një pikë e dobët, veçanërisht sa i përket monitorimit të sipërfaqes ujore. Problematika është shpenuar zyrtarisht edhe nga autoritetet vendore e qendrore, por pak është bërë në këtë drejtim. Duket se edhe këtë sezon turistik bregdeti do të jetë pa praninë në rojeve, ndërsa akullat e vendosura në disa plazhe do të jenë thjesht një dekor. Velipoja është njëri prej këtyre destinacioneve më i madhi në veri të vendit, që në 14 kilometra të vijë bregdetare nuk do të ketë asnjë baywatch të specializuar. Një vit më parë, një grup të rinj u testuan jashtë Shqipërisë për një projekt që kurrë nuk u jetëzua. Kreu i shëndetit publik në Shkodër, Ylber Zama, propozon që zgjidhja të vinë nga vetë institucionet shëndetësore në vend, duke dërguar në sezonin turistik infermier të specializuar apo të rinj që kanë kryer studimet në këtë fushë dhe janë praktikant në spitale. Ne kemi mendimin që nëse do të na ishte leju, që të sot i vet, edhe këtë vit e parën si plan, që për gjatë vijës bregdetare të Vilipojës, të kishim disa infermier që janë të përgatitur po ashtu stazhier të urgjencë spitale të reportit, sepse mendojmë që sot për sot janë persona që janë më të trajnuar mbi këtë sferë. Mendonim që të kemi si heroj bregdetare të ishim 2-3 pika të ndara, sepse vija Vilipojës është një vijë e gjatë. Rojet bregdetare janë përgjithësi e pushtetit vendor dhe kjo përcaktohet në vendimin e qeverisë numër 321, datë 28 maj 2014 për sigurinë në det, plazhe, në ujrat e brendshme në thellësi të territorit dhe gjatë ushtrimit të sporteve ujore. Mbetet për të parë cili do të jetë realiteti i këtij viti, pasi duhet thënë që fatkeqësisht çdo sezon nuk kanë munguar viktimat dhe ndihma specializuar ka munguar.